Sasha, microfonul Sasha. Tani pa humbur ko, stojmë kryetarin Ekrem Kastrati, ambasadori Qiman Minxhosi, kryesuesin e kuvendit Arxhend Taçi, shoqin e Pilpilit të Kosovës, Shpresë Agashi, dhe një përfaqësues të komisionit për këtë projekt Zenel Kryziu, dhe familjarin që ka financu këtë post që të vinë të brejnë shtritit. Këtë edhe Blit Martinajn që të interpretoj këngë në bërëshës me djelin. Thank you.